në qendrën këmtare të transfuzionit të gjakut, deri më tani janë dhuruar 1000 plazma gjaku, të cilat i kanë përmbushur kushtet për përdorimin terapeutik për pacientët të infektuar me COVID-19. Këtë e konfirmon për arbresh.info Safeta Maliqi Qor Mehmeti, shefe e dhurimit të gjakut në këtë qendër. Ata paraqiten në qendrën kombëtare transfuzionit të gjakut dhe na tregojnë një dokument ose një analizë që e kanë kalu COVID-in, nëse posedojnë me vete. Nëse jo, atëherë ne e futim atë në përdorim gjakut si dhurus vullnetar, mas ne gjaku i ati dhurusi testohet në Institutin e Shëndetit Kombëtar në Prishtinë. Ne bazohemi në rezultatet e institutit. Ajo thot se tani në qendrën e transfuzionit të gjakut nuk ka mungesë, pasi që plazma kovaleshente e ka shtuar numrin e dhurimit të gjakut. I ftojmë dhurusit vullnetar të cilët janë të gatshëm çdo kohë me ardhmë një përgjigjë dhurimit të gjakut për t'i ndihmuar ata që kanë nevojë. Arsim Avdiu, i cili ishte infektuar me COVID-19 në muajin nëntor, ishte paraqitur vullnetarisht për dhurimin e plazmës kovaleshente për çdo që ka nevojë. Po, jam duke dhuruar plazmën e gjakut. Që sa kohë që ka COVID-19? 6 muaj. Qysh ke procedura? Shumë lehtë, pa të lashur. Pa që pasi kështë për të gjithë që ta? Besoj dhurimi i plazmës është detyrë, jo veç. Me ndimu dikën është shumë rëndësi. Ka njerë që ka nevojë për gjak, për plazmë. Edhe vullnetari tjetër Fahri Avdiu, i cili ishte prezent duke dhënë plazmën kovaleshente, thotë se dhurimi i plazmës është detyrë, që të ndihmohen ata që ka nevojë. Unë jam të dhuru plazmën e gjakut, e dhuroj vullnetarisht. Kam qenë post COVID në fund vitit, një kënë fund të nënturit, dhe jam orë sot vullnetarisht me dhuru. Gjak për kush ka nevojë, inshallah ndihmon Zoti. Kjo është. Po kësha pos këshillë më rujtë, më spori tjertë, më infektu me COVID, edhe kush ka mundësi marrë me dhuru, pse ju, kush ndihet mirë me shëndet. Plazma kovaleshente është plazma e personave të cilët e kanë kaluar COVID-19 dhe të cilët kanë arritur të krijojnë antitrupa. Dhe pacientët të infektuar me COVID-19 mund të shërohen me përdorimin e plazmës të personave që e kanë kaluar këtë virus.